Sot njerëzit janë mësue dosta vetvet, më thon kja më i miri. Kush tha marrë që jam më i miri se kish dostëja? A vetë se ti e ki dosta ka bashku fati, ki kanë më i miri. Mos ani ti e shem mas në vjet do thot, ja pse shkon ki kurkush. Mos ani pa. Jo. As çashtu, as çashtu. Khiyarukum ahasinukum akhlaqa. Allah e vendos kush jam më i miri. Më i miri është ai i cili e ndjek Allahun dhe pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe e ka sjelljen e mirë, dhe e ka tërbijen e mirë, dhe ka karakterin e mirë dhe i ngjan pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në sjellje dhe fjalë dhe urti dhe gjëra të cilat ka ardhur me to pejgamberi alayhi sallallahu alajhi wasallam. Hadith tjetër që tha pejgamberi alayhi sallallahu alajhi wasallam në sjelljet e mira. Shikoni njerëzit, gjithçka e mundon më ofru mangat. Përveç sunetit pejgamberit alayhi sallallahu alajhi wasallam. Një ditë për ditë ju tha pejgamberi sa njerëzve, a doni ju më kanë afërmue në ahiret dhe më të dashurit të unë në dunjë? Than po ja Rasulullah. Tha atëherë ta dini se mas shumëti që i dupi juve, vini re kështë të folë Muhammed alayhi sallallahu alajhi wasallam, mas shumëti që i dupi juve dhe ma afër që Allah i kam i me afru mu me zlis ditën e kiametit janë kush? Zakoni që të shka pritët, falet namaznate shumë, apo jep sadaka shumë, jo, në asnjallë nuk e tha. Çka tha? Tha ahasinukum akhlaqa. Ata çka i kanë sjellët më të mira janë nga të mua. Ata çka janë më sjellët më të mira janë nga të mua. Kishte sahabi që faleshin më shumë se Abu Bekri, ama Abu Bekri ne kishte mangat. Kishte sahabi që faleshin më shumë se Omer ibn Khattabi, ama Omer ne kishte mangat. Pse? Sepse ata me sjellje i ngjasonin pejgamberit alayhi salatu wassalam. Ka sahabe plot si Abdullah ibn Omeri, djali Omerit falej natën më shumë se Omeri. Ama pejgamberi sa më çka tha, më kanë pejgamber me ardhmë as mua, i shkon Omeri, ama me mua përfundohet kjo punë. Do më thon me çka e ka marr pejgamberi alayhis salam? Me karakter. Me karakter. Andaj tha pejgamberi alayhis salam në hadith, krejt mesazhi jam rrumbullaksohet në skuart, kam ardhmë tham ja undrej moralin. A mund që para me ndu, për 7 palqive e ka që Allahu Gjibrailin të Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe për çka? A mund që me para me ndu, sot një njëri marë për Amerike, për Australie, për Kine. Një njëri, për shimull, pasa një kose kujdi shka delegacion. Edhe me thonë këshirë, veç ku marë mi ju thonë mësë rreni. Apo, ishka në madhe. Për para me ndu, Allah e ka që Gjibrailin, shko Muhammed në resja u morali njerëzve. Sepse ata me moral janë njerëz, jo me pami të jashtme. Jo me pamje të jashme. Pamja e jashme nuk argumenton. Me paskon pamja e jashme që argumenton që i e njeri nuk i kish gjegë Allah uftira në gjenem. Nuk i kish gjegë Allah uftira në gjenem. Ama e mbrendshmja ka dhënë qka i e. Për këtë asyje ka ardhë në hadith në Sahih Bukhari, se pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam ka dhënë hadith, ditën e kiametit del Ibrahimi me babën e vet, edhe i dhimët Ibrahimit baba i vet se ka morë udhën për gjenem. Allah në rypi gjenemit. Po atje nuk shpëton apse e ki Ibrahimin djalë, ase nëse e ki e Nuhun babë. Nuk shpëton kur gjo, veç vepra jote. Edhe Ibrahimi thot, ja rap, ti më ke thonë mu e se s'kime më korit, ku ka ma të korit me se baba jam me i në gjenem. Atëherë, Allahu Gjellola ja merë trupin Ibrahim, babës Ibrahimit dhe ja largon edhe i metë shpirti. Thot për nga mërë selam, kur t'ja shofë Ibrahimi babës vetë shpirtin, shpirtin e bishës. Atëheri, thot Ibrahim a.s. Largoma. Me na inzirë Allah o neve plot për neve trupat dhe me jallon shpirta. Qëfar shpirta jesna? A jesna shpirta shtaz, a jesna shpirt njerëzi. Andaj tha për nga mbele a.s. kam ardh me ja u plotsu akhlakin. Kanë thonë shumë brej ulemave me ja u plotsu njerëzi lëk, kun që ajo që ka njerëzi lëk. Sepse na jemi njerëz me të branë shmonton, jo me të jashtë mënton. E jashtë me ashtë që na sa për mu pa. Për këtë asyje ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, hadithi që kanë dhënë Imam Muslimi, Zoti nuk ja u shikon juve trupat. S'na i shikon Allahu trupat. Po ja u shikon juve zemrat dhe veprat. Andaj tha alayhi salatu wassalam se gjëja më e rëndë ditën e kiametit që peshon pas imanit që ka sjellja e mirë. E lutim Zotin e Madh Xhelle Xhelalu, që Allahu ti pastron sjelljet tona, të gdhën sjelljet tona, të bën sjelljet tona që të jenë në përputhje me sjelljet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam.